Portugeze. Jo, Franca. Franca? Po. Kam parë që është mjaft mirë, me vërtet kishte pak vështirësi me Senegalin tani në pjesën e parë, por mendoj që ka përqen deri në finale. Pjesa më e madhe aty që mbështesin një ekip ka një lloj lidhje. Në kuptimin që ka pëlqyer një lojtar, ka pëlqyer loja kur e kanë parë. Ka lojtar mjaft mirë, në fakt me sa kam parë, ka ndër më të mirët të gjithë skuadrave të tjera, kështu që për mendimin tim do jetë se s'bën finale. Ajo pastaj mbetet për t'u parë. Për sa i përket atmosferës, është mjaft herët për të folur akoma, se shikoj që skuadrat e mëdhaja po nënvlerësojnë skuadrat e vogla, le t'i quajmë në këtë farë forme, por që mendoj që do jetë mjaft mirë mbas gjysmë finaleve, edhe audienca ka përqenë lartë. Po, patjetër që po. Mbas gjysmë finaleve mbaron, po në çerek finale. Po gjysmë finale fillon ai emocioni që kush do jetë, për mendimin tim. Më të fortë. Kë parashikon përveç Francës në finale? Do doja shumë Spanjën, në fakt, po nuk më duk mjaft mirë në paraqitje. Aq më mirë pastaj. Kështu që rritë Spanjën.